Të nderuar dëgjues të Radio Pendimit, po vazhdojmë tutje me pjesën e dytë të emisionit Karvani Ramazanit me një mysafir special nga Shkupi, pra hoxhën e nderuar Feride Selimi. Dëgjuam pra pjesën e parë ligjërat, si zakonisht pra në çdo pjesë të parë të këtij emisioni, është ligjëra dhe pastaj pjesa e dytë pyetje dhe përgjigje. Pyetjet e vinë nga ju të nderuar dëgjues dhe përgjigjet e vinë nga hoxha nderuar Ferid Selimi. Pra 049-283-048 për dëgjuesit në Kosovë dhe 001-44-56-993 për dëgjuesit tanë në diaspor. Dhe një ashtu rubrika Dërgo Mesazh është e hapër për të gjithë ata që dëshirojnë të parashtrojnë pyetje me shkrim. Pa humbur kohë të nderuar dëgjues, vazhdojmë me pyetjet e para të cilat kanë arritur pra përmes rubrikës Dërgo Mesazh. Dhe pyetja parë hoxhë nderuar thot kështu. Selamu alejkum, thot kam një pyetje për hoxhën, 7 ditë që më kanë mbetë të këtij muaji pa agjëruar, a është më mirë me agjëru thot më herë pas bajramit apo më mirë është me agjëru 6 ditët e Shëvalit e pastaj me kompenzu ditët e mbetura. Selamu alejkum wa rahmetullahi wa barakatuh. Ka një thanje të ne shqiptarët, borxhlia të dera, ndërsa jep sadaka për dallapi. Por kjo si rregull gjenerale do thotë në islam, mas parëherë do thotë duhet me u krye farzi, e mas anena do thotë nëse ki kohë, mirësh me nafile. Agjërimi i muajit Ramazanit do thotë është obligim, por nëse nuk ke mujt me agjinu për shkak smundjes, apo për shkak të udhëtimit, apo për shkak dhe një problemi tjetër të sinë dhe thot e ke pasën, atër dhe thot duhet me pas parasysh që me njëherë, masit ka përcen dhe thot Ramazani, dhe thot duhet me i kompenzu, sa Allahu Dhul Gjilal në Kur'an për mëson, e për thot, fa men kjane min kumëridan au ala seferin, fa iddetum min e jamin ukhar, qaj i cili dhe thot është i smut, apo është në udhtim, let i kompenzon ato me dit tjera. E këtu, dhe thot djetart e tefsirit, çka thojnë? Thojnë do thotë ki kompenzimi duhet të mkon më një herë, do thotë duhet të mkon më një herë. Një prej urtësive e agjërimit të ditëve të Shevalit çka është se zakonisht do thotë gjatë muajit të Ramazanit shumë prej motrave tona do thotë nuk mujnë me kompletue muajin e Ramazanit për shkak gjinisë tinëve të cilët do thotë ata e kanë. Ashtu që kur vin ditë e Shevalit, atëherë do thot burri agjënon nafile, ndërsa gruaja i plotson ditë e veta të cilat do thot nuk ka mujtën me i plotsua, inshallah Allahu dhul gjelal i shpërblen. Ndërsa një grup e dietarëve të tjerë thojnë çka, do thot nëse njeriu ka me të borxhli, edhe do thot do borxhin e vet me e kry, do thot më njëherë mas Ramazanit, le ta ban me dy njeta, një jetë me la borxhin, ndërsa një jetë me i agjëru do thot ditë Shevalit, e inshallah Allahu dhul gjelal e pranon. E një prej veprave që ka pranohet me dy njete, si pas disa mendimeve djetarve, janë dhe thot kompenzimi i ditve të cilat nuk ke mujt me i agjinue, edhe agjerimi i ditve të Shevalit. Allahu alem, Zoti dhe thot edin mas mirti. Allah e shpërblet, hoxhë ndëruar, ne vazhdojmë me tutje të ndëruar dëgjues me pyetjen e radhës, për mes rubrikës dërgoj mesazh. Thotë selamu alejkum, kam një djalë, është 22 vjeçare dhe nuk dëshiron as të punon dhe as të mëson, nuk agjiron, dëgjon shumë muzikë, nuk di se çfarë t'i bëj. I them që të dëgjon Kur'an, por ai dëgjon edhe më shumë muzikë. Kur i them ashtu, edhe disi vjen një farë mundimi, nuk ka dëshirë të qëndroj në shtëpi. Ne thot familjarisht agjirojmë dhe falim namaz, por djali s'di se çfarë të bëj. Allah e shpërblet, pra kërkoj një këshill nga ju. Wa alaikum salam wa rahmetullahi wa barakatuhu. Pa dyshim dhe thot, kur njeri në familjen e vete ka një njeri til, i cili dhe thot, muhabet që është i pjekur, ka hinë në rejnë në burave, edhe nuk kontribon, mas parëherë as për vetë vetin e vete, mas në jemë për familjen, as pak dhe thot, për shëshnijin, dhe thot, kja është një musibet. Po këtë musibet dhe thot, duhet mas parëherë me kuptu aj, se nuk është më dhe thot fëmi, po është dhe thot burë i rritur. Ne do thotë kemi për obligim me i urdhnuë do thotë fëmijët e tan me namaz edhe me i urdhnuë do thotë fëmijët e tan në vepra të mira tek tërti sa janë ende pa hin mbi lyk ama kur të hin mbi lyk atëherë do thotë ai duhet të mkon
njoni pi atinde që ka urdon punë mira edhe ndalon dhe thot prej veprave të këshia, su kur shka u përmen dhe thot në temën të që ne foljëm dhe thot për para rubrikës pytje dhe përgjegje. Por, në kësi raste që shpe përshkruun dhe thot këtë vlaun tana po, këtë djalin tana po, pa marë parasuj se kush është, ki me siguri dhe thot është një njeri i cili dhe thot është i smut, të cili dhe thot i ka hinjë dhe një gjin, edhe ai gjinin nuk e lën dhe thot me ndëgju fjallë të Allahut, por knaqe dhe thot në haramet edhe në ndëgjimin e muzikës. Për këtë arsye pra këshilla ime që është, këshilla ime është apo ton që ka dhe njëherë disa njerës të cilët nuk dojnë me u ozue, dhe thot me u mundua, apo ton që me javë ndihmu, me janë ndihmu atinve që ashtu su kur shka ka arë në hadithin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ku ka thonë, unsur e khake dhalimen e u madhli u ma, tha pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ndihmoj e vlaun tanë, në koftë në të drejt, apo në koftë në të shtremt, e i thanë shokt, oj dashmi zotit, na po i ndihmojnë a vlaun tonë kurash në të drejt, po kurash në shtremt, qysh me ndihmu, tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kapne për dore edhe mos e leni me bo ma te për dam. Ashtu që, unë mendoj se ju si familje, dhe thot duni me u mundu që këtë vlaun tonë, i cilë dhe thot i ka këtu cilësi, qka nuk donë me agjenu, nuk donë me qenë dhe thot i dobishëm, nuk donë me punu, nuk donë me ndëgju Kur'an, dhe thot duni me ka për dore edhe me andihmu që me ndalu dhe thot prej veprave të këshia edhe me e bon pak ma punëtore dhe me bon pak ma aktiv për fejën e tina dhe për dunjojën e tina. Inshallah Zoti ju ndihmon, por këshila më e madhe është për prindin e vetë që me bon dua për ta. Pse se duajën të sinë dhe thot e ban prindi për fëmijën e vetë, pa dyshim Allahu Dhu Gjelal e pranon. Po kur do të pranon, a e din. Ndoshta, Allahu Dhu Gjelal në përmjet tina don që me t'i falë t'ju e disa gabime, e don apukton me të sprovue, me pas e sa e ki sabrin edhe sa e ki durimin. Unë e lusë Allahu Dhu Gjelal dhe bëj dua që edhe dhezërit të cilët e ndëgjojnë dhe thot këtë emision, me bëj dua për këtë vlaun ton, që Allahu me ullzu ka hajri dhe ka e mira, edhe me bëj prej muslimanve të mirë, se ndoshta Allahu Dhu Gjelal duajnë një vlaut që ka e ban për vlaun e vetë në vetëmi e pranon, pra të syrë se është një gjuhë, e cila dhe thot gjuhë nuk ka gjunahe, a bohën dhe thot për një vlaun e vetë. Inshallah Allahu Dhu Gjelal pranon lutjet tona dhe lutjet e vlezërve të cilët bojnë dua që rinia jonë me uzu ka heri dhe ka e mira. Të ndërruar dhe gjuhës vazhdojmë tutje me emisionin Karavani Ramazanit, mësafir në studion tonë është Hoxha e ndërruar nga Shkupi Praferit Selimi. Për dëgjuhësit në Kosovë, 049-23-048 në betit e hapër dhe një ashtu për dëgjuhësit në diaspor pra 004-144-56-993. Salam aleikum, kush paraqitet dhe për shëndetje? Aleikum, salam, rahmetullah. Kush paraqitet? Përshëndetje dhe për ty vëllai i nderuar dhe cila është pyetja jote për Hoxhën? Jemi me disa vëllezër këtu në Flinë dhe dëshirojnë të dinë rreth namazit e Taravive. Se nëse thot vim me vonesë në namaz dhe se kanë qëllu namazit e Taravive, kurse këta nuk kanë falë end dhe farzin e jatësis. Si të jazë si të vëbrojnë këta sa me him, me falë me njetë farzit me uvëllidhë namaz të netë Taravive, apo me falë farzin vetëm, e pasaj me vazhdu me pjesën tjetër të Taravive. Po, vëllai i nderuar, kemi të qartë pyetjen, Allah është përblef për telefonatës. Pa, për jemi në telefon, dhe kemi në radio. Do më thonë, duhesh të dëgjosh përgjigjen për mes telefonit. Po, së nga gjemi. Zoti, ju shpërblef të Arjanit për këtë pyetje të qëllume, edhe këtë pyetje do thotë e bën ai i cili e ka dert namazin, edhe ai i cili e fal namazin. Shqiqoni dhe thot, shpesh herë dhe thot, djetarët islam kanë mendimit të ndryshme se si duhet me uveprue kur imami ka një jetë, ndërsa gjemati dhe thot ka një jetë tjetër. Por si pas mendimit të shumicës e djetarëve është që në kësi raste, dhe thot, nëse aja është duke falë na file, ti e ban një jetë për farzë. Ndërsa dhe thot, lidhësh mas ti në ani pse ka i na file, dhe thot, levizjet i ki me ta, ndërsa një jetë i jotë dhe thot, është i farzë. E pasi që t'jep ai selam, jep atëherë do thot selam edhe ti, edhe e kompleton do thot namazin e acis, edhe mas anej do thot lidhesh me ta me falen taravim. Allahu alem, Zoti do thot e din mas mirti. Allah e shpërblet. Amin e dhjullë dhe dhjullë, Allah e shpërblet për telefonatën, i përshëndesim e selam aleikum.
Dhe vazhdojmë të ndëruar dëgjues me tutje me telefonatën e radhës. Selamun alejkum, përshëndetje. Mirëdita. Ti ta kush paraqitet? A jemi drejt Radio Pendimi? Po, drejt pas drejt në Radio Pendim, me hoxhën e ndëruar Fred Selimi, cila është pyetja juaj për hoxhën, nëse keni. Po, pyetja ime është, jam në Sarzanje me binjak. Dosha me ditë periodës, sa i kam dy djem, sa kur bëndët me oferu, edhe të në dinë bas lindjes. Edhe njëherë nëse ka mundësi pyetje? Jam një matër jetoj në Gjermani, jam shtazane me binjak. Po. Dhe i kam të dy djem. Po. Dhe duat të di periodës, sa kur bëndët me ferë, edhe të lënë ditë lindjes. Sa kur bëndët me preja? Po. Po. Inshallah mos parë herë. Vetëm do ta ndërprerim telefonatën e rrugës. Motor Allah shpëlej për telefonatën. Selam aleikum. Faleminderit. Mos parë në elusim Allahun dhul xhelal që me dhanën shëndet edhe me pas lindjen me lehtësi se me të vërtet puna e lindjes do thotë është një problem për gratë tona dhe për motrat e tona. Është çast shumë problem saqë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam çka ka thënë? Një gruje e cila i ka dy lindje, e ka deregjen e shehidit. Për çka e ka deregjen e shehidit? Për atë rësye se shehidi balafaqohet me vdekjen. Po edhe motrat e tona, dhe thot, edhe gratë e tona, dhe thot, kur janë për para lindjes, po thuaj se balafaqohen, dhe thot, me vdekjen. Edhe gjatë lindjes kemi raste kur disa prej grave tona, apo motrave tona, dhe thot, vdesin. Nëse një gruje, dhe thot, vdek gjatë lindjes, çka bëhet me ta? Dhe thot, e ka deregjen e shehidit. Me përjashtim që ka ju lahët dhe thot gjenazja, edhe ju falët dhe thot namazin, ndërsa deregjin dhe thot e ka shahidi. Ashtu që ne lusim Allahun dhul xhelal që mas përherë me ti lehtësue dhimtat e lindjes, për të cilat lehtësime dhe thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka mësu gratë e veta, edhe i ka mësu dhe thot besimtarët që për me bo dua, që ma dua Allahun dhul xhelal me a lehtësue këto dhimta. Masi që të lindë se cila motër e jonja, apo gruje e jonja, dhe thot, obligimi i parë që ka ashtë, që me respektu, dhe thot, kohën e lehonis. Ndërsa koha e lehonis që ka ashtë, dhe thot, që e kohë, në të cilin, dhe thot, ajo i ka, dhe thot, pastrimet e veta prej lindjes, edhe kohë, në të cilin, dhe thot, nuk obligohet me namaz, as nuk obligohet me agjerim. Duke pas parasysh se jemi në muajin e madh të Ramazanit, me konë se dikush prej motrave tona lindë, në Ramazan, te këtërti sa mos pastrohet, ajo do thot nuk obligohet me agjerim. E pastaj kur pastrohet do thot prej lindjes, apo prej dhimtave të lindjes, atëherë do thot obligohet me Ramazan, ndërsa me punën e namazit, fillon do thot të falet, me njëherë masi që të bëhet ndërprejtja e gjakut, apo kur të pastrohet do thot dikush prej grave tona, apo prej motrave tona. E tash, kur njeri do thot lind, nëse janë binek, edhe janë të dytë djem, si kur qka u përmend, do thot, në këtë rast prej motrës tonë, atër përse cilin, do thot, duhet me preje ka dy kurbana. Se ka orë në hadith në pejgamberi sallallahu aleyhi vesellem, në të cilin thot, pejgamberi sallallahu aleyhi vesellem, prejti për imam Hasanin edhe imam Husejnin, ka dy desh të majtëm, do thot, të fort edhe të mirë, ka dy desh. Nërsa nëse janë femna, do thot nëse është femën, atëherë do thot pritet vetëm një. Por nëse janë dy femna, atëherë do thot priten dy kurbana. Pritja e kurbanit do thot është prej suneteve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, edhe është mirë që të pritet në ditën e 7 apo në ditën e 14 apo ditën e 21, varësisht prej kushteve edhe rrethonave, të cilat do thot i ka familja, të cilën familja Allahu dhul xhelal e ka gëzuar do thot me evlat. Ashtu që dhe thot, kjo obligim dohet me u kryje në ditën e 7, apo ditën e 14, apo ditën e 21. Po nëse nuk kanë mundësi, përshkak dhimtjeve, apo përshkak kushtjeve materiale, apo përshkak problemeve tjera, të cilat dhe thot, i kanë vëllezërit tanë, sidomos të cilat janë në diaspor, atëherë dhe thot, qatëherë kur ka mundësi me kryje këtë obligim e kryjnë, por dohet me kryje këtë obligim për atë arsye se secili fëmijë është i lidh me kurbanin e vetë. Që atëherë kur pritet që i kurban i fëmijës, Allahu dhul xhelal, disa pengesat të cilat dhe thot i ka fëmija, ja heken. Edhe fëmija dhe thot zhvillohet ma mirë. Pra të sfije dhe thot një prej urësive të premjës kurbanit që ka ashtë,
do thot është që Allahu dhul gjilal që ato pengesat të cilat i ka a i fëmi mi a heken e na i lusim Allahu dhul gjilal që ato pengesat të cilat do t'i kanë fëmi të juj me i heken për hatër atë në kurbanave të cilat i pretni për hirtë Allahu dhul gjilal Zot ju shpërbleft edhe Allahu ju ndihmoft edhe njëherë Vazhdoj me tutje të ndëruar dëgjuas, pra me hoxhën e ndëruar Ferit Selimin nga Shkupi 049-283-048 për dëgjuasit në Kosovë dhe 0041-44-56-993 për dëgjuasit në Diaspor. Selam aleikum, thot jam një motër muslimane dhe kam një pyetje për hoxhën të du me ditë se burri a ka obligim gruan me qu në kasollën e saj, dhe më thënë se a me hynë në ndërhak nëse nuk kam unë kasollën time. Po, ndoshta me siguri e ka për qëllim apo thon që me qute baba vetë dhe nana vetë. Se kasollja do thotë e gruas, do thotë është shtëpia e babës edhe shtëpia e nanës. Normal do thotë secili burrë ka për obligim apo thon një prej obligimeve që ai ka do thotë me vesh edhe me moth, edhe me ushqy, e ka për obligim do thotë me e vizitu farefisin e gruas, do thotë me vizitu farefisin e gruis, do thot me mor gruin e vete, me quhet do thot te baba vet, te nana vete, te vllavi vet, te motra e vete. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam çat shka ishte i sjellshëm. Kemi hadithe kur pejgamberi mas vdekjes së Hatijës radhiyallahu anha, i respektoi ke shoqit të Hatijës dhe kur prekje kurban, çka bën ke? Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam marke mish prej kurbanit edhe i çoi ke kujna shoqeve të Hatijës. Do thot edhe mas vdekjes i ka respektuar dhe thot farefisin edhe familjen edhe kasollën e gruas e mos folmi do thot tek tetë sa ka gjallë. Për atë syje pra burri e ka për obligim që gruin e vete do thot mos me ndalu me vizitu babën e vet edhe nanën e vet. Po në kofshin edhe kafira. Do thot kofshin edhe mos besimdar, do thot e ka për obligim do thot me lanën gruin e vete me shku me i respektuar dhe me u bë mirë sidomos prindërve. Vazhdojmë me telefonatën e radhës, se duket dështoj, por kalojmë tek mesazhi i radhës. Pra të ndura dëgjues, mesazhi i radhës thotë kështu. Asalamu alaikum thotë nga Bexheti. Nëse i ngritim duart mas çdo rekati, thotë a shpërblehen, a shpërblehesh me sevap. Mirë, po kemi telefonat një herë. Do ta inkadrojmë inshallah. Asalamu alaikum, përshëndetje. Aleikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kush paraqitet? Një vëlla vez. Dashtë të mjë përshëndet dhe inshallah Allah ja ka pranua gjerimin në ditë të sotit e inshallah e keni një iftar të kamqen. Salamu alaikum. Kusht e përshëndet? Pra se du se tjetë në përshëndet e po nuk e të rejtë. Falem dhe dhe të alikum, salamu, rahmatullahi. A shpërblev, lan, pra pyjtja ishte se nëse qojmë apo ingrismi duart në zdore qatë, a shpërblev me së vape? Pa dyshim apo e tonë se ngritja e durve është presionetit për nga meri sallallahu alaihi wasallam. Ashtu që ai i cili e praktikon do të sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam do të jetë i shpërblyer. Po ai i cili nuk e praktikon sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, mëkat apo gjuna nuk ka. Kjo është do të thotë definicion i sunetit dhe praktikimit të tina, ndërsa çaj i cili e praktikon e ka shpërblimin prej Allahut dhe prej pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ndërsa ngritja e durve në tekbiret apo në lëvizjet, do thot, sidomos do thot kur shkojmë në rukue, kur ngritemi për rukujes, edhe kur shkojmë do thot në sejdë, kur ngritemi prej sejdëve, do thot ngritja e durrëve është një prej suneteve të forta të namazit, sikur çka është shpjeguar do thot nëpër librat e fikut edhe nëpër librat e haditheve. Emisioni është i drejt për drejt dhe kontaktuas në kontaktoni 00414-56-9903. Dëgjoni radio pendimin. Dëgjoni radio pendimin. Dhe insha Allah do të pendohemi. Radio pendimi.com 24 orë në ju. Vazhdojmë me tutje me telefonatën e radhës. Selamu alaikum, përshëndetje. Aleikum selam. Kush paraqitet? Po, deshte një pyetje për hoxhën. Po, vllai nderuar, urdhnoni. Çka mendon se hoxha sot ka njerëz drejt për drejt që namazin e kryjnë kurse Ramazanin nuk e agjerojnë? Po, vllai nderuar, kemi të qartë pyetjen, Allah e shpërbleft për telefonatën. Selam aleikum. Aleikum selam.
Zoti është përbleft këtë vllau, na kujton çaj i cili do thotë namazin e fal, ndërsa Ramazani nuk agjiron, me siguri do thotë nuk agjiron për shkak smundjes, apo nuk agjiron për shkak udhëtimit. Këto janë do thotë dy arsyet me të cilat do thotë mundu të marrë jetu do thotë besimtari sepse nuk e agjiron. Pse për atë arsye se ki ka kuptuar do thotë shtyllën kryesore të fejes, e cila do thotë është namazi. Ndërsa mas namazit dhe thot shtylla tjetër e fejes shka është, është zeqati, masën e mas zeqatit vjen agjerimi, po masën e mas agjerimi dhe thot vjen haqi. Pa dyshim, dhe thot, nëse ki njeri dhe thot këta e ban me vedije, dhe thot nëse këta e ban me vedije, dhe thot më falë falët, po me agjeru dhe thot nuk agjeron, atër dhe thot është prej gjunaqarve të mdoj. Po nëse e ban dhe thot pa vedije, isha Allahu dhu gjelali a falë gabimin dhe ja mundëson me kuptu se edhe agjerimi dhe thot është pjesë e dinit ton të madh islam. Por, me konë se njeri dhe thot e falë namazin dhe e refuzon agjerimin, atër ki njeri dhe thot ka dalë prej soazave dinit islam, isha Allahu dhu gjelali në runë prej njerëzve të cilët dhe thot nuk i kuptojnë qështjet e dinit taman që ashtu qështë na i ka shpjegue pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam. Për atë arsye se ka ardhur në hadithin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam një njeri i prej Nejdit ka ardhur te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe i ka thonë çka lip Zoti prej meje, i ka thonë Zoti prej te lip mi fal 5 vakte. Ka thonë veç 5 vakte, ka thonë nëse ki mundsi, nëse ki dëshirë me shtuë, mundesh me shtuë po 5 lip. Po tjetër sen, ka thonë Zoti prej ti e lip me agjiru muajin e Ramazanit. Ka thonë veç muajin e Ramazanit, ka thonë nëse ki mundësi, nëse donë me shtu, mundësh me shtu, po veç muajin e Ramazanit e lip prej teje. Ka thonë tjetër sen, ka thonë prej teje Zoti lip zeqatin 2.5%. Ka thonë veç 2.5%, tjetër sen, thotë nëse mundësh me shtu, shtoje, por 2.5% e lip. Pastaj largohet, do thotë ki njeri i Nejdit, edhe thotë vallahi, as nuk i shtoj, as nuk i pakoj. Edhe mas i largohet, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, aflaha in sadaq, e ka thonë të vërtetën, edhe do të kurtaliset nëse e thot vërtetën. Do thot do të kurtaliset prej zjarrit të xhehenemit nëse e thot vërtetën. Ashtu që një prej kushteve që me pasën do thot besën e Zotit për me na mbrojtë prej zjarrit të xhehenemit, çka është falja e 5 vakteve të namazit, agjërimi i muajit Ramazanit, dhënia e zeqatit. Çaj njeri i cili e fal namazin, agjeron Ramazanin, e jep zeqatin, ki është nën besën e Allahu dhul gjelal, edhe Allahu këtë njeri nuk e denon me zjarm të gjehenemit. Hadithin e transmiton imam Bejhekiu në përmledhen e tina. Dhe me tutje të ndëruar dëgjuhës, pyetja radhës, thot kështu. Selamu alaikum, kam një pyetje për hoxhën, thot edhe pse shkrimi pra është i dobët, nuk di sa do mund të kuptojmë, thotë që një javë s'ko mujtë me agjuru, për shkak gjatë derdhjes, por thotë asë me o falë. Më ka të di që është, po thotë, a mundemi tjetën herë me agjuru. Pra kjo është pyetja mirë, po kemi telefonat një herë, inshallah. Selamu alaikum, për shëndetje. Selamu alaikum, vla. Aleikum, selam, kush pra qitët dhe cilë është pyetja juaj për hoxhën? Abu Hamza nga Suedia, po vla, Allah ish përbleft, Allah ja vletësoh ditën e sotit të agjerimit, Allah ish Allah ja pranon agjerimin gjithë muslimanëve, kuda qenë. Kisha një dy pytje për hoxhën, inshallah ma bën halal, nështë dhe ta mundoj sa pak t'i bashkan ditën më dhevën asaj pytjës ati vlave që ishte para me që fa për agjerimin, disa që falin namaz, po nuk e agjerojnë. Mirë, po të njëjtën kohë, përkundrazi, po mendoj tash ata që agjerojnë, po nuk falen. Tash muajin e agjerimit që agjerojnë edhe nuk falen. Atë edhe nuk duhen mënibile për atë arsye. Kur ti fol për namaz, thotë, unë që shtoj, kam sa të njëm musliman, e unë jam kështu me radhë, si ku që i dimin e. Kurse pyetja dytë, inshallah ma bën halal, është pritje me vitrin edhe zëqatin. Ta shti shamëll për zëqat për punë të shoqës që e ka arin e nuk e di për afërsisht sa ka. Mirë për mujë me thonë që ka për mi 80 vjanë. Edhe ta shti sa duhet me dhonë për ato edhe puna e vitrit am lejohet me dhonë misi nuk i kam prindrit këtu, nuk jetojnë me mua, në ta jetojnë jashtë tivamit, po me dhonë une për ta vitër. Zotë ishë përblethë. A keni pyetje të kjo sa? Po çfarë kemi, Allah e shpëlbroft.
Përshëndesim. Amin, vallahi, vallahi shpërblet, të unë i përshëndesim, selam aleikum. Aleikum, selam. Na, mas për herë, do të të bëjnë në dua për këto vlaznita që shke kina në Suedi, se e kanë Ramazoni pak ma gatë, zotim ja vletësue, në aspekt kohës, po në atë aspektin e fladit e kanë pak ma fladat atje, se janë pak ma gatë aklit atje në atë. Ndërsa sa i përket dhe të të problematikës, të cilën dhe thot e parashtrej, është shumë me vend për atë asyje se besimtarët e tonë, ma të e për dhe thot agjerojnë se sa falen. Edhe kjo është dukuria, për tonë, të shumica e besimtarëve, si do mos për foli për shqiptarët, që ma të e për e respektojnë agjerimin, se sa e respektojnë dhe thot të falmën. Me konë se një njëri dhe thot agjenon, po mu falë nuk falet, për x kushte, inshallah Zoti e drejtona, për tonë edhe banë pjatin e shka falet, dhe thot kja është besimtarë. Por është njëri me gabime, nëse don Allahu më jafal, jafal, por nëse don Allahu dhul gjelal me denu, e denon përshka për atë syje se nuk i ka fal namazin. Se puna e parë, për të cilën do të mirët në pytje, kur del për paramadnisa Allahu dhul gjelal, është puna e namazin. Nëse me namazin i ka pun të pasta, të pastërta, dhe thot i ka falen farzët kretë, pi kur ka hinë bëllu këtër, këtër momentin sa ka dhonën emanetin, dhe thot punë të tjera do t'i ketë hala më të mira. Po nëse me namazin punë nuk i ka mirë, atëherë me punë të tjera do thot do të jetë hala më keq. Por ky njeri i cili do thot me namaz të kompletum nuk del, ndërsa Ramazanin e ka do thot të kompletum, sa i përket punës Ramazanit do të shpërblehet, ama sa i përket do thot punës të namazit, ky njeri do thot është nën mëshirën e Allahut. Nëse don më afal, ja fal, po nëse don më dënu, do ta dënon inshallah Allahu dhul xhelal na ruaj. Por ne duhet mja bo me dije muslimanve, se një mosfalje e një namazit, një mosfalje e një namazit, do të digjet 70 vjetë në zjarën e gjehenemit. 70 vjetë, isha Allah, Allahu dhul gjelal, në runë. Pra ta syje pra, muslimani kur folë për punë në namazit, duhet me kuptue seriosisht edhe minejt gati shumë, se të namazit dhe thot ashtë shtylla kryesore e besimit tonë, se thot për pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, el ahdu, bejnena wa bejnehum es salah. Thot besa mes neve edhe atinve shka nuk janë me neve, ashtë namazi. E nëse kena dëshirë me pas bes si musliman, atërë do thot do të minej të hazër namazi. Kjo është një, ndërsa sa i përket punës dhe qatit, sidomos do thot e ari, apo stolit, të cila do thot i mojnë gratët tona, është një polemike madhe në mesin e djetarëve, por djetarët bashkohor, ndërta do thot Shej Bin Bazi rahmetullahi alej edhe shumë dietar tjerë të kohës sodit e shohin apo ton se për stolit e grave do thot duhet me udhon zeqat, do thot për stolit e grave duhet me udhon zeqat. Sa duhet me qenë sasia, do thot nëse një gruje, do thot ka më tepër se 85 gram ari, sipas mendimit të disa dietarëve, apo 91 gram ari, sipas mendimit të disa dietarëve tjerë, pa marë parasysh atin pyti janë 6 gram ari, apo ton mes një mendimit edhe mendimit tjetër, dhe thot nëse ka ma te përse 85 gram ari, atër dhe thot qatë ari, duhet me morë edhe me matë, me që dhe thot të argentari, edhe qatë gram sa i ka, piqa sa i sasije, 2.5% je pivlerës sajna zeqat, dhe thot 2.5% je pivlerës sajna zeqat. Nësa sa i përket pytjes tret, punë e vitrit, dhe thot, sa dhe ka i fitri, dhe thot, i pët përshka për ata të cilët agjenojnë, edhe për ata të cilët nuk agjenojnë. Me konë se, dhe thot, një besimdar, i ka fëmi të cilët, dhe thot, ende nuk kanë hije në bëllyk, janë dvogli, dhe thot, je për veti edhe për fëmit e vetë. Po, je për përka edhe për prinderit e vetë. Pa morë parasuj se në qëfar veni, dhe thot, i je pa të të hola, por është mirë mas pariher me filue me rrethin e vetë ku a jeton. Po nëse të rreti i vetë ku a jeton, dhe thot, nuk ka njerës shka janë për fitër, atërë dhe thot, i shpëndon ku në rrethin matë ofërt, të cilin dhe thot, a e kohë nga të vetit. Pra të syje pra, dhe thot, edhe mirësia, mas përre dhe thot, duhet punisën të rreti i jetë ku jeton, e masanena dhe thot, me inderu dhe thot, fëqinjet, e pasanej me inderu dhe thot, ata të cilët janë matë largë. Pa marë për asyush, se ku do të dhash, dhe thot, fitrin, inshallah Allahu dhul xhelal shpërblen, edhe dush me pas parasysh se puna e fitrit çka është, është element që për me ungritën agjerimi të Allahu dhul xhelal. Pasi që ka në për disa hadithe të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, agjerimi jon po me ka varr mes tokës edhe qiellit tek tetë sa nuk e paguina fitrin. Çat moment çka e paguina fitrin,
ai agjerim do thot ngrihet për pjet. Inshallah Allahu do xhelal na e punsi që ti paguina fitrat tona edhe pjatën me fitrave tona të kenë dobi, do thot të vobektit, për atë syse fitri është special për skamnord, për dvobektit. Nuk është për projekte tjera, sikur çka shpeshherë për ndëgjojna, me fitër dojnë me ndrejt xhami, ose me fitër dojnë me bon projekte tjera, të cilat do thot nuk janë si pas sunetit të Rasulullah sallallahu aleyhi wasallam. Falënderit edhe njëherë për paraqitjen këti vllau tonë që ka u paraqitë prej Suedis, selam atina dhe vlezërve tanë tjerë të cilat në ndëgjojnë atje në Suedi. Qetësoni zemët e juaja në radio pendimin. Të ndëruar dëgjues, vazhdojmë me tutje drejt për së drejtin nga studio numër 3 radio pendimit këtu në Prizren me misionin Karvani Ramazanit. Inshallah do të mbesmi të hapur deri në orën pra 16:35 minuta, pra deri në kohën e këndijës këtu në Kosovë. 049-283-048 është numri i telefonit për dëgjuesit tanë në Kosovë dhe 0041-44-56-993 për dëgjuesit tanë në diaspor. Dhe po ashtu rubrika dërgo mesazh mbetet e hapur, edhe pse ka shumë mesazhe të cilat më të vërtet kua nuk në mjofton që të i përgjishmi të gjithave. Pra musafir në studio kemi tëftuar një musafir special nga Shkupi, pra hoxhën ndëruar Ferid Selimi. Pyetja radhës për mes rubrikës dërgo mesazhe, thotë selamu alejkum. Pra thotë, a ka pas gjuna babaj i qikës me vra dhandrin pra djal hasreti? Thotë ngushlimi familjes Rashica Allahu, shalën e nga ka përnua Ramazanin. Kjo hoxh është një rast që ka ndodhur para dy ditë në Vushtrinë, nëse zgabohem. Unë nuk kam dëgjuar për këtë rast, por sidoqoftë në ngushëllime për familjen e atij që ka vdekën, padyshim do thotë është gabim për atë se me vrah do thotë njëri do thotë është haram. Edhe muslimani dhe jo muslimani nuk ka drejt kërkuina mi amor shpirtin pa drejt. A drejt do thotë vetëm Zoti. Ndërsa që ndërkush do thot nuk ka drejt do thot me vrah dhe me ngrit do thot dorën e krimit. Inshallah Allahu do xhelal atina vllaut që ka vdek ja ka fal gabimet e ka pranuar në mesin e robëve tina sinqert, ndërsa ki i cili do thot është bon katil, inshallah Allahu do xhelal ja fal gabimet. Këto gjona do thot shpeshherë ndodhin për atë arsye se njerëzit do thot i hipin do thot tensionet edhe i hipin gjakën atë tinve. E kur do thot njeri do thot i hip tensioni edhe i hip gjaki, ajo do thot është prej shejtanit, inshallah Allahu do xhelal na largon shejtanit do thot prej neve dhe prej besimtarve tina sinqert. Ma tepër nuk po di çka më shtu, po kjo është një gabim i madh shumë, inshallah Zoti nuk i sprovon muslimanët. Allahu e shpëton. Të nderuar, vazhdojmë me telefonatën e radhës, duke telefonata dështoj, sidoqoftë tjetër dhe me tutje pra 049-283-048 për dëgjuesit në Kosovë. Dhe për ata në diaspor pra 0041-44-56-993. Mesazhi radhës thotë selam aleikum, desha t'ja bëj një pyetje hoxhës së nderuar, thotë, do kemi telefonat njëherë. Selam aleikum, përshëndetje. Aleikum selam rahmetullahi berekatuh. Kush paraqitet? Bashkimi Xhaxherban Prizren. Po nderuar, cila është pyetja juaj për hoxhën? Pyetja ime kishte më qenë kështu. Si vëtë e përshëndes, sofin e realizus të radiopendimit. Inshallah, Allah i avjet të gjitha mundësit që i kërkoni edhe bojna duva për radio, tre radio që i keni në për shtetet e tjera dhe ashtu në Kosovë. Tash kishtë me qenë pytja ime se do është me boni pytje ollin e ndëruar nga Macedonia. Inshallah, Allah e shpërblet që ka dhanë mund që ka ardhën deri këtu. Amin. Do është me pyten, unë jam një njeri që jetoj me social, i marë 50 euro, jam i verbet dikun 98%. Am të akon mu me dhanë zekat, kurse unë e shoqen e kam të sëmur nga tjëzi e kogurin tjëz, 28 mm, edhe me tretin e paranja një ove, ashtu ka kemi bo aksident, kërsa jo vrate una, edhe ka bo une në operacion, ashtu edhe kërsh duhet në operacion, mirë po nuk po mune të bo operacion për shkak zemrës, dhe mushkri i ka ujnë në mushkri. E tashti une nuk dashtë të bëj pyetje, am të konën e t'jap zekat, ose t'jap atje të qoj shka po.
pyetja i cilë në prizrim. Ju përshëndes, selamu alaikum, rahmetullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Do thot se cilin jeti, po edhe vllau jon bashkimi i cili e parashtroi do thot këtë pyetje inshallah Allahu do t'jale shpërblen. Do thot duhet me mat vetveten e vet. Puna e dhonjës është do thot shenjë bujarie. E na shpeshherë shohim do thot te vëllezrit tan, të cilët do thot janë skamnor, nuk kanë për veti, po mundohen dikujt ambi bë mirë. Do thot ai gjunohi për veti, do thot nuk ka, ka nevojë do thot për nevojat e veta, ama edhe pse do thot nuk ka, mundohet do thot me bë mirë. Çaj i cili bën mirë, ka bë mirë, e me atë mirësi, inshallah Allahu dhul xhelali i bën të mirë atyra. Për çka? Për atë syje se çaj i cili e bën një të mirë, Allahu ja sjell atina 10 të mira. Po çaj i cili do thot e nal dorën e vetë prej të mirave, do thot nuk ja kam shël do thot derën e të mirave vetvetë. Ashtu që do thot ki vllau jon, sikur çka e përmendin do thot rastin apo ton çka jeton me sociale dhe do thot i ka do thot këtë të hallë edhe këto dertë edhe këto të lashe. Do thot duhet me pas parasysh se Allahu e don një njeri i cili do thot ka dertë edhe hallë, pse se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë ashaddu an-nasi ibtila'an al-anbiya thumma amthal fa amthal. Më shumë ti çka janë sprovu në sipërfaqen e tokës janë pejgamberët. Pastaj ata të cilët ja përngasin pejgamberve. E shohim për shembull kur lexojmë për historinë e Jupit alayhiselam, do thotë çaq shumë shkakon i smut, saqë do thotë krimi më ka ardhur me ia hongër edhe gjuhën. Para mendoj do thotë edhe gjuhën do thotë ka ardhur do thotë me ia hongër krimi. Kur ka ardhur do thotë me ia hongër gjuhën, atëherë ka thonë o Zot, a ka mundsi gjuhën me marrujt? E i ka thonë Zoti, apo dhimbta? Ka thonë jo, nuk po mdhimbet, po më kon se më merr gjuhën, atëherë pra nuk kam mjet me çka me të falenderu, se gjuha do thot është mjet me të cilin do thot na e falenderojnë Allahu dhul xhelal. E kur e thot këtë punë, atëherë Allahu dhul xhelal ja kthen gjuhën, e ja kthen shnetin, ja kthen evlat të cilët do thot ja kishte marr më përpara, edhe ja kthen do thot shumë të mira hala më shumë se sa i ka pas. Për këtë çështje ka dhënë herë do thot smundjet, të cilat Allahu dhul xhelal dikujt ja çon, skamjet të cilat dikujt Allahu dhul xhelal ja çon, janë një sprov me të cilin Allahu don me mat besimin e tina. E kur njeri do thot, edhe në këtë sprovë, edhe në këtë smundje, edhe në këto telashe, mundohet do thot me bo mirë, ajo mirësi do thot ju kthehet me të mira. Edhe pse nuk obligohet, do thot, edhe të mire mi vesh, do thot, qaj shka është rast social, ata do thot ne me ndihmu, jo aj me ndihmu dhe një kanë tjetër. Por, qka, do thot, nëse aj, si rast social, mundohet do thot, mu konë solidar, Allahu dhul gjelal, për shkak solidaritetit edhe bujarisë të cilën do thotë ai ka në zemrën e tina, ja kthen ato me të mira. Unë lutem Allahun dhe xhelal që këtë vllahën ton, po edhe shumë vëllezër të tjerë të cilët do thotë i kemi në Kosovë, në Maqedoni, në diasporë do thotë raste sociale, që Allahu dhe xhelal me i begatue nga mesia e tina se ai ka do thotë ball. Vazhdojmë tutje të nderuar dëgjues, pra numri për dëgjuesin në Kosovë nuk shërben për SMS-a, por vetëm drejt për së drejt për të bërë pyetje. Andaj mos na keq kuptoni mirë, po mesazhet të cilat po vazhdoni të dërgoni në këtë numër nuk lexohen, por mesazhet mund t'i bëni vetëm përmes rubrikës dërgo mesazh, ndërsa telefonat shërbejnë vetëm pra për të bërë pyetje direkte përmes 0492830408 dhe 0041445609903. Së bashku në studio jemi me hoxhën e nderuar nga shkupi pra Theri dhe Selimi. Do të mbesmi të hapur edhe 30 minuta për të gjithë dëgjuesit tanë, vëllezër dhe motrat që na dëgjojnë pra nga Kosova, Shqipëria, Maqedonia, Mali, Zi, Preshevë, Medvegja, Bojanoci dhe ata që na dëgjojnë nga diaspora deri në Amerikën e Largë. Ne ju përshëndesim përzemësisht nga studio numër 3 e radiopendimit këtu në Prizren. Dhe pa humbur kohë kalojmë tek pyetja e radhës, që thotë, selam aleikum, a kam gjuna nëse lexoj Kur'an dhe bajnë ndonjë gabim gjatë leximit? A më pranohet, thot, a i lexim. Allah është përblet me gjenetin Firdevs. Zoti është përblet, dhe thot, këtë vlaun e cili ka parashtu, dhe thot, këtë pytje. Pa mërë parasysh, a përton njëri, dhe thot, kur lexon Kur'an, edhe nëse ban gabim, e gabimi, dhe thot, nuk ashtë me qëllim, po ashtë pa qëllim, apo përshka këtë vështërsis, të cilin, dhe thot, a e gjon, ki njëri, dhe thot, i ka dy shpërblime. Një shpërblim e ka shka lexon Kur'an, ndërsa shpërblimin tjetër e ka përshka këtë vështërsive. E sidomos, dhe thot, vëlezërit të cilë dhe thot, kanë të meta në shqiptimin e shkronjave, apo kanë të meta në shqiptimin e fjalve, dhe thot, ki dhe thot, i ka, dhe thot, dy
shpërblime, që ashtu që shkarë në hadithin e pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam. A nëse bëhen gabimet me qëllim, atëherë do thotë ka gjuna. Nëse bëhen do thotë gabimet pa qëllim, ose për shkak të vështërsive, të cilat i gjon do thotë gjatë leximit, do thotë që nuk ka gabim, po shpërblehet me dy shpërblime. Shpërblimi i parë çka është? Thotë pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam në hadithin e tij të njohur, Elif la mim. Ka thonë Elifi, Lami edhe Mimi janë tre shkronja. Elifi i ka 10 sevape, Lami i ka 10 sevape edhe Mimi i ka 10 sevape. Do thot për secilën ka 10, ato bojnë 30. E para mendoj do thot një vllai joni i cili do thot lexon Kur'an, sa shkronja do thot i lexon? Herë 10 e kujna don Allahu dhu xhelal mi ashtu ato mirësi, i ashton hala më shumë, e sidomos atinëve të cilët gjejnë vështërsi gjatë leximit. Sikur që kanë për shembull vështërsitë e të pamurit, sikur që kanë për shembull vështërsitë e shqiptimit, sikur që kanë për shembull vështërsitë e kokdhimbjes, apo sikur që kanë do thot vështërsitë e mosmojturit mend, e kështu me radh, do thot këto janë disa pengesa, të cilat për shembull gjendet të muslimanëve, sidomos te ata të cilët do thot janë fillestar, inshallah Allahu dhul xhelal i shpërblen dy herë për këtë vepër të madhe të cilën e bojnë, se me lexu Kur'an është njësoj sikur se me fol me Allahun dhul xhelal. Ka në hadithet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ku thot ai i cili dëshiron të bisedon me Allahun, le ta lexon librin e tina. Zoti i shpërbleft edhe një herë. Tribun Islame në fshatin Bresan. Dita e premte, data 17.8.2012, pas namazit të ikëndis ora 17. Organizon Xhamia Re, fshati Bresan. Vendi Xhamia Madhe me 4 minare, fshati Bresan. Ligjërues Dr. Zekeria Bajrami nga Shkupi dhe Hoxh Profesor Vahid Beluri nga Osria. Kur'an dhe Ilahi, Kasam Muhameti, Imam Xhamis, sponsor medial Radio Pindih. Vazhdojmë me tutje me telefonatën e radhe. Selam aleikum, përshëndetje. Selam aleikum, një vëlla prej Suedisë. Një vëlla prej Suedisë, po vëllai nderuar, cila është pyetja juaj për Hoxhën e nderuar? Së pari përshëndes ju edhe Hoxhën. Po tani pyetje, një vëlla joni këtu, në këtë vendin ku banoj këtu, i fal pas vaktit tani, po Ramazanin s'ka mujt me inua, për shkak nuk e di pse. Ai don më ai fakt bën mirë këtu, po na ka bënë çfarë iftorin në xhami. Këtu e kemi çfarë xhami të vogël. A ka çfarë problem edhe pse Ramazani nuk e ka inuar? Ka ndonjë problem diçka te Allahu dhe Lëshani? Po pyetja është, Allahu fal namaz, ka organizuar iftorin mirë, po vetë nuk ka gjëra, apo? Po. E kemi qartë. E kemi qartë, Allahu shpëton. A ka çfarë problem e njëri se i ndër Ramazani, po bamirësi bujor. Po, po, kemi qartë. Do të thotë namaz fal, po. Una? Namazin e fal, apo? Pa, po, 5 vaktet, në kam dhe la, djali mi është. Salam aleikum dhe përshëndetje. Aleikum, salam aleikum. Zoti është për blefta, po këtan, me të vërtetën, po që ditëm për i këtën e pyjtjeve, që njeri ve cili fal namaz, ndërsa nuk agjenon. Dhe thot, shkakum i mos agjerimi tina, dhe thot, mundu të bukon dy gjona. Cila është ajo? Smundja, apo qka është? Dhe thot, është udhëtimi. Përveç atina i cili është i smut, edhe atina shka është në udhëtim, që dërkujna nuk ju lejohet që mos me agjenu muajin Ramazanit. Por nëse nuk mundet me agjenu, për shkak lotësijës, apo nuk mundet me agjeru, dhe thot për shkak disa problemeve tjera, inshallah Allahu dhul xhelal e shpërblen se ki dhe thot logaritet mesin e smutve, dhe thot e qaj i cili nuk agjeron për shkak se është i smut, edhe ka qef dhe thot mukon bujar me shtru iftarna, inshallah Allahu dhul xhelal e shpërblen. Pse se thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, çaj njëri i cili i jep një vllaut vet iftar e ka shpërblimin e atij asha ka agjënuar, duke mos ia paku Allahu dhul xhelal shpërblimin agjëruesit. Do thot çaj i cili ndon iftar e ka sevapin e agjëruesit, po edhe agjëruesit sevapi nuk ju pakohet. Do thot janë faktikisht do thot këto dy sevapa. Një ai që ka agjënuar edhe një ai që shton iftar. Ashtu që ki vllau joni, i cili do thot ka shtu iftar, me fal namaz fal, po vetëm agjëru nuk agjëron, do thot agjërimin e ka për shkak smundjes, apo e ka do thot për shkak të lodhjes, apo e ka për shkak ndanisën tjetër. E me kon se nuk mundet do thot me kompenzu, se smundjet do thot janë dy lloj.
kemi smundje kronike dhe kemi smundje të cilat janë shëruese. E ai I cili ka është I smundur për një smundje që ka shëruese, do të duhet me kompenzuar mas Ramazanit ditë për dite. Ama ai që ka smundje kronike, atëherë do thotë përsëri në ditë çka nuk ka mujt me agjiru e jep ka një fitër, do thotë 30 ditë, 30 fitra në fund mujt Ramazanit jep fukarave, inshallah Allahu dhul xhelal pranon agjerimin e tina, sikur ka pranuar agjerimin prej robërve tina të devotshëm. Allah shpëleth o gjenderuan e vazhdojmë e tutje me pyetje në radhës thotë Selam aleikum, pyetja ime është për zekatin se a duhet me I dhanë për shambull nëse ke 100 euro, sa duhet ja pun dhe a ban, me a dhanë burë jam vlau tem? Nëse njerë dhe thotë I ka 100 euro, dhe thotë nuk obligohet me zekat, por me zekat obligohet kush, qaj I cili ka ma te përse 85 gram ari, apo ka të hola me cilat mundet mi ble 85 gram ari. E për mi ble sot 85 gram ari, duhet mi pasën 1500 euro, dhe thot. E qaj I cili ka, dhe thot, 1500 euro në gjepin e tina, apo në konton e tina, apo gjatë një vitit, dhe thot, I ka pasën 1500 euro e ma të epër, dhe thot, qiki njëri obligohet me zeqat. Edhe qatë zeqat, dhe thot, ka drejt mi adhonën, edhe mikut vet, ka drejt mi adhonë vlaut vet, ka drejt, dhe thot, mi adhonë motrës vete, ka drejt, dhe thot, mi adhonë shokut vet, ashtu që ka e shef. Prej besimtarve, se ka nevoj, dhe thot, për pasunin e tina, dhe thot, jep atina, dhe thot, zeqatin, por është mirë që ku t'jep zeqat dikujna me zgjerë dhe njëri I cili është meritor, edhe një njëri I cili ato t'holla I hargjon në hajr e jo, një dhonda dikujna I cili nuk e meriton, apo I hargjon ato t'holla në sherr. Vazhdoj me telefonatën në radhës, selam aleikum, për shëndetje. Për shëndetje, selam aleikum. U aleikum, selam. Kush pra qitet? Po dhe ndërua radio pindimi dhe jene drejt përse drejti në misionin karval në Ramazanit, mësa fe në studio kemi tëftuar pra Ferit Selimin Hoxhën ndërua nga Shkupi. E, mirë, falem drejt. Dhe shtam e bo një pyti Hoxhën. Por, në ne. Kam një motër në Zvicër jetën, edhe është ka ban namaz, ka falet namaz, po është ka shkanë në gjami ku atje një motër muslimane, që për dhe që për mësën atje ato, I ka thonë, se nuk dush me falë namazin nëse nuk din me shqiptu mirë surët e namazin që duhet mi bëtë atë surët nëse nuk I shqiptan mirë atërën nuk planohet namazin dhe ashtë ta mi dit na nuk mujmë një me nësu qashtë gjuhën shpejt arabe edhe me teksu gjuhën e po ta qashtë mi dit e I planohet namazin e fërmote sa ju se edhe e kanon namazin për shkak të fjallëve të sajna që I ka thonë spanohet namazin nëse nuk e shqipton mirë surët doar këto që ka janë namazin. Për më ndëruar, Allah të shëmblek për të në fënatën, pyti në kemi të qatë, për shëndesmi. Falenderit shumë. Aleikum. E falenderoj në njëherë rushitin apëton prej Francës I cili interesohet dhe thot për gjendjen e motrës vete. Edhe qështu do thot do të më konë si cili besimtar, mu interesu për motrat e vete dhe për vllaznit e vetë. Ndoshta pa të rast